E nderuari kushëri Halil Mola, në këtë mbrëmje të 30 nëndor mbas iftarit, më erdhi ndër mend kështu që jam disi të ndajt me ty, të I biseduar rreth folklorit shqiptar, rreth asaj që kemi biseduar bashk, si adhurus I flakt I muzikës folklorike, e historiatit të kombit shqiptar të patriotëve që I kine zemër dhe I dëneshëm, të cilve u këndova mas se 40 vite. Këtu në New York, në një dhomë e mbyllur I vetmuar edhe gjithë mendimin në tubimet të cilat une gjatë jetësime I kalova I ullun kom kryq më sharkin e dorë I këndovat I populli por tu I mendu në tyje tu I këndu më duk që I kam mase 200 kryqi për rreth e jam tu këndu edhe pse gjindem I vetmuar mendovat I këndoj disa kong ashtu si muj në ditët e pleqnis por vetëm të jenë si kujtim që s'te harroj dhe t'adhuroj shumë dhe të jam një njofës për të gjitha ato simpatin që kënë ndaj folklorit po së qërështë me I me barem të shpërblej meni ashtu të si të tham me disa kong që besoj që ty kanë me të përqyje besoj që do të apish bas Ramazarit një I gjysë litre viski dikund të e ndëgju këtë kongë shtu që të e ndëgju kongën më njëherë parashtrohet dhe paraftirohet ftyra ime shtu e vrajt dhe në pleqni besoj që do të defrohesh do të kalesh një kohë ashtu si për t'ishim pran një një tjetërit. Kja është pra me 30, në ndorë ma 2002, në New York, me dhomë mëndime dhe të përshëndes për zemërsisht ty dhe ata që të donë ty edhe mund. Miro pafshim ashtu si kemë dëshirë unë dhe ti.